أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Falënderimi takon Allahut, të tërë falënderoj, e kërkoj në ti, Allahut, prej të këqijave dhe fetëve tona dhe punëve tona, atë që Allahu zonë e rrugën e drejt nuk ka kush e humb, dhe atë që humb Allahu nuk ka kush e udhëzoj. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar tjetër me meritë veç Allahut, si dhe shëfet i vetëm edhe pa i bat, dhe dëshmojmë se Muhamedi është shok dhe i dërguar i tij. Thot Allahu në Kur'an: Ja ju alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Po ju që keni besuar, friksojuni Allahut me një frikë të vërtet e mos ftisni vetëm se të qeni musliman. Ja ju nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Oju njerëz, keni frikë Zotit tuaj, i cili ju krijoi nga një palë vetme, pastaj nga ajo krijoi palën tjetër, e nga këta të dy më vonë rrobën shumë burra dhe gra. Keni frikë Zotit tuaj me emrin e të cilit ju përbetoheni, edhe duajni parafisin se Allah është mbi miqyrës. O ju që keni besuar, keni frikë Allahun dhe thoni fjalë të drejta që Allahu t'ua rregulloi punët tuaja, t'ua falë gjunahet tuaja, kush i bindet Allahut dhe të dërgojit Allahut ka fituar me një fitore mjaftë e madhe me te. Fej në khejrë hadith kitabullah, o khejrë hedi edhi Muhammedi sallallahu aleyhi wa ala alihi wa sallam, o shabër umuri muhdethatuha, fej në kulle muhdethatin bid'a, o kulle bid'atin dalala, kulle dalalatin finnar. Fjallet më të mira janë fjallet Allahut në Kur'an, ozimi më mirë është ozimi Muhammedi sallallahu aleyhi wa ala alihi wa sallam. Gjërat më qia janë shpikjet në fejë, sepse çdo shpikje të çonë në humbje, edhe çdo humbje të çonë në zjarrin e xhehenemit. Insha Allah, nisim me lejen e Allahut të vazhdojmë disa mësime me një libër të vogël dhe për masat e tij, por shumë i madh në kuptimet edhe në besimin edhe në bazat që përcjell ky libër, libri i Shekhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab, Allahu mëshiroft, tre parimet. Libër të cilin insha Allah do vazhdojmë ta shpjegojmë, por para se të hyjmë tek shpjegimi i këtij libri, flasim një dy fjalë rreth autorit të tij. Autori i tij është Shekhul Islam, dietari islamit Muhammed, pra emri i tij është Muhammed ibn Abdul Wahhab, i biri Abdul Wahhabit ibn Sulejman, i biri Sulejmanit, pra Sulejman është gjyshi i tij. Derisa vazhdojnë, pra i ka përmendur autori parafisit e tij, derisa mbarojnë tek fisi Temim. Këtë fisi Temim është fisi i njohur në civilizacion arabe. Shekh Muhammed ibn Abdul Wahhab, Allahu mëshiroft, është lindur në vitin 1115 Hijri. Pra gati rreth 300 vite edhe pak më shumë, 317 ose diçka afërsisht 300 e sa vite më parë të shmindur këtë dietar, Allahu mëshiroft.
është lidhur një shtëpi fetare, shtëpi e nderuar, shtëpi dietarës, i ati ti ishte dietar, gjyshi ti ishte dietar i Nezdit, edhe Nezdit është një zonë në, si me thënë, në qendrën e Gatisur e Tarpik, ose shtetë Tarpik Saudite, edhe në zonën e Veriut, që përfshin Riadin, edhe disa refina të ti, si quhet edhe Hijazi, që përfshin Mekën edhe Medinën, edhe disa vendanime rreth tyre. Ose si që i themi në Shqipërit për shumë, zona e Qamëris, apo Marsia Madhe, apo si që mund të themi për shumë, zona si jugut Laberi e tjetë. Dhe mund janë zona që ndaheshin që zona e Neshti. Pra ishte Sulejmani, gjyshi e shefu, Allah më shrof, një nga tjetarët në dhe. Edhe pa dyshim që aji u edukua fillimisht në të shpi, piturie, e mësoj Kur'anin shumë herët, po thuaj se pa i mbush moshën 10 vjeç, kishte shumë aftësi në të mësuaj të përmendsh që i vogël, në të lexuar, lexon të shumë, edhe mori dituri së pari nga dietarët që gjendeshin në Nec, pra, edhe në rrethinat e Nezdit, udhëtoi për të marrë dituri edhe në Mekë, edhe në Medinë. A dushim aty dhe unë me shumë djetarë njohër, që nuk po i përmendim, po njëri për tyre, e që është edhe gamët njohërit në fushën e hadithit, Muhammed Hayat al-Sindi në Mekke, Allah në Sharoft, mori nga i hadithin, ka udhëtuar edhe në Irak, edhe ka marrë dituri atje, pra udhëtoj në vendet ndryshme, për të përfituar dituri, mësë shumë ti është ndikuar nga librat e Shekhul Islam, Ibn Tejmije, Allah në shof, edhe librat e Ibn Kajim, sa që shumë prej librave të ti a i ka shkruar me dorën e vetë, edhe shumë libra gjendën sot të shkruar me shkrymin e ti, pra janë të dorë shkryme që a i ka shkruar me dorën e ti. Pasë, në këtijet, pas tekjes e babaj ti, në vitin 1150 sa Hijri, pas i dit babaj ti, pra a i është pak i thirin e ti Haptazi, se në këtë kohë po t'i referohemi pak historisë, Arabia Saudite, ose ka dishulli Arabik më mirë, ishte e kishte përfshirë një ignorancë shumë e madhe, njerëzit shumë vende në shumë njerëz ishte përhapur shirku, bidati, gjërat e ndaluara, sa që edhe haxhin, kur ikshin për në haxh, do më thë, ishin të friksuar, nuk ishte siguri, pra nuk ishte tauhid, nuk ishte sunnet, pra ishte feja, ishte e lokalizuar vetëm në disa vende, në disa fise që ishin transbu, fise djetash, apo, sepse edhe Turqia si khilafet që ishin atë kohë, nuk paraja hithë të shumë vështrimin kësaj zone, se duke qenë që zonë shkretinore, edhe nuk para deportohi aty, pra kishin vetër në ignorancë. U deshë edhe thirja që mirësia Allah të zëvëgjem, që me thirën e Shekhu Muhammed ibn Abdul Wahhab, edhe me pesën që i dhanë aji bashkë me një prej imamve të shteti Saudian Muhammed ibn Saud, pra të dy këto bashkë, të dy këto njërës, i dhanë besën njëri tjetër që do të qonin për para fjenë Allah, për zërgjë, dhe që nga aty do më nga Nezdi, u përhap thirja të uhitin, edhe u përhap në të gjithë, po thujësën të gjithë këtë ishën Arabik, edhe 300 vjetë me raf, edhe një nga frytet e thirjes ti është edhe i shtetë që ne e njohem, sot shteti Saudian, që ka në është në periudën e ditë të tretë, në themelimin e ditë të tretë, a e bin 307 vjetë, po kjo periudë e tretë ka 100 vjetë që është themelu, se dy herë është rrëzuar, pra, si shtetë nga Turqi, kjo është herë e tretë, insha Allah, lusim Allah në të ruajë të shtetë, edhe të bëjt, ti bëjt mundëshëm që të zbatojnë fejnë Allah të zërgjët, përhapin fejnë Allah, u bëjt mundër që jo vetëm rejnë kështitit, por thire ati të këtë ndikim fëqishëm, po thuj se në gjithë botën islame, jo vetëm botën islame, por edhe në vendet e kufrit ku jetojnë pakisa muslimanësh, thire ati pra është fëqishëm. Edhe një prej atyre librave që e kanë përquar thirin e ti më së mirin, është edhe këj libër të parimet. Që ne, insha Allah, do të marrim shpjegimin e ti.
Shekhu l'Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, krahas lirës së tij pra, që ishte fuqishme, që solli fryte mjaft dobishme, ka shkruar edhe libra të tjerë, përveç këtij libri, ka shkruar të librin e tauhidit, ka shkruar librin al-kabair, në gjunat e mëdha, ka shkruar të librin kashf subuhat, heqja e dyshimeve, ka shkruar ka shkurtuar disa libra në lidhje me sirën, Zadul Maad, libër Ibn Qayyim. Pra, disa libra që sot janë përmbledhur në disa vëllime, edhe shumë nga nxënësit e tij i kanë këto libra. Ai u vdiq Allahu mëshiroft në vitin 1206 Hijri. Allahu mëshiroft dhe ja shpërbleft për kontributin që ka dhënë ai për Islamin edhe për muslimanët. Allahu inshallah është dëgjuesi dhe ai që përgjigjet lutjes. Këtë libër me shpjegim do ta marrim nga një shpjegimin e këtij libri, inshallah do ta marrim nga një tjetër dietar i madh i kohës sonë, i cili është Muhammed ibn Salih al-Uthaymin, Allahu e mëshiroft, i cili ka jetuar në Qasim, Arabi Saudite. Profesori Shehu pra ka lidur në vitin 1327 Hijri. Pra ka lidur shumë më vonë, ka Shehu Muhammed ibn Abdul Wahhab, është edhe ka vdekur tani në kohë tonë, pak më gati para 10 vitesh, Allahu mëshiroft. Gjithashtu dhe Shehu që e i vogël, ka mësuar Kur'anin nga gjithë nga gjyshi i tij, nga nëna e tij, gjyshi nga nëna, dhe gjyshi nga babai, edhe që në veçdi pra është marrë me diturin, një nga dietarët më me zë që ka studiuar ai është Sheikh Abdulrahman al-Saati, është një prej komentuesve më të mëdhenj të Kur'anit, i cili ka një koment të tij të veçantë të Kur'anit, tefsiri ibn Saati, i cili shquhet për koncizitetin tij, pra që është i shkurtër, është përmbledhës, por që e ka dhënë kuptimin e saktë edhe të thjeshtë për ato që janë nxënës dije, e që normalisht janë nisin nga kuptimet, nga tefsiri i Kur'anit, kur studojnë tefsirin, nga ky libër. Shehu, si shehu i dytë i një rëndësishëm, konsiderohet shehu ibn Baz, Allahu mëshiroft. Ishte mufti i Arabisë Saudite, ka mësuar tek ai hadithin, pra përkushtimin në lëndën e hadithit, edhe disa libra të tjerë. Shekh, po i bimë shkurë një qalëma, përsa i përket historisë dhe djetarëve. Shekhu është ndikuar shumë nga djetarët ti, nga shekhu i ti Ibn Saadi, po gjithë është dhe nga shekhu Ibn Baz, thot jam ndikuar shumë nga shekhu Ibn Saadi nga mënyra se si a i shpjegon të simin, njëzve, kishë natyre ti i shpjegon dhe me shenjën, bojë me shumë, edhe jam ndikuar edhe nga mardhënje që kishte me njëzit. A i dhe më thënë, i qeshte edhe të mëdhenjve, edhe loste nga herë edhe me të vetit, kurse nga Shekhi Ibn Bazi kam përfituar, thot, për kushtimin që kishte i për hadithin, edhe kam përfituar edhe për kushtimin që kishte i dhe njëzve që ti ndihmon dhe ti gjindesh vazhdimisht të vetit. Inshallah, Shehu, Allah më shëroft, ka një kontribut mjaft të gjerë në psim dhëndi. Po thuj se tërë jetën e ti e ja kushtoj dituris edhe për hapje saj, edhe psim dhëndis. Në zënë se të ti mund tjenë me qindra mira, për nuk në marë. Edhe, po kështu edhe Shehu ka edhe shumë libra të cilë të rinë nga di 20. E mos të gajit pasaj fetavët o përmësime që ka dhëndë. Pra gjithë jetës, gjithë koneve, që në vejti, që kur mësojt, që kur arriti një moshtë vogël, filloj që tip të mësim, e të mësonte, tip të mësim, në mësonte, dirësa, diqë Allah më shrofë. Tani hym të këtë libri, i Shekh Muhammed ibn Abdul Wahhab, që është tre parimet. Thotë në fillim Shekhu, Bismillahirrahmanirrahim, i alam rahimek Allah, anëhu jëgjibu alejna të allumi arbaaj mesaj. E njës librin e ti, Shekh Muhammed ibn Abdul Wahhab,
بسم الله الرحمن الرحيم. Edhe ka shpra nuk edhe thot, është detyrë për ne që t'i mësojmë katër çështje. Shehu Themini, këto fjalë i ka shpjeguar në poshtë, sepse normal Shehu Muhammed ibn Abdulwahhab thjesht ka shkruar kaq, është mjaftuar me të. E ka nisur me Bismillah, Allahu më shëroft, duke ju referuar librit Allahut Azza wa Jalla. Sepse a i njësë me Bismillah. Gjithashtu, duke pasuar edhe një hadith, këtë asmetohet nga profeti sallallahu alaihi sallam, kullu amrin dhi bel, la ju të ufi bi Bismillah, fa hua atta. Gjdo që është që është rëndësishme, e cila nuk fillohet me Bismillah, me emrin Allah, ajo është shterë, pra është çështje që nuk do të sjellë rezultat, apo nuk do të sjë bereqet. Tjetë që në këtë hadith ka fjallë, pra që është hadith i dobët, por është pyetur Shekh Muhammed ibn Saleh al-Uthaymin, Allah më shroft, edhe ka thënë, ky hadith është hadith që dietarët kanë rënë në kundërshtim, përsa e përket saksisë të tij. Ka nga dietarët të cilët e kanë saksuar, si që është imam e nëvovi, Allah më shof, e ka nga ata që e kanë dopsuar, kanë konsideruar si, e kanë konsideruar si hadith të dobët. Por, në fotë shihu, djetarët e kanë marë të hadith si të pranushëm, edhe vendosja e ti hadithi në për librat e tyre tregon që ata e kanë pranuar. Pra dhe mund që shihë e shef që ky hadith vlen që të argumentohesh me të. Gjithsesi nuk është tu vendi që ne zjerohemi shumë lidhje me këtë hadith. Pastaj e thot për sëri e ka filluar fjalën time librin time Bismillah duke pasuar shembullin e profetit sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, i cili kur dërgonte librat e tij ose kur dërgonte letrat e tij tek mbretërit apo tek nëpunësit e tij, i niste ato me Bismillah. Kështu që edhe shembull këtu ja ka nisur me Bismillah. Ka disa dobi gjysore këtu që e ka përmendur shefu Ibn Uthaymin, Allahu mëshiroft, por nuk po e përmendim sepse më shumë lidhen me gjuhën arabe, po do të kalojmë ke ato që vlenë tu, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Shehu është ndalur pak edhe ke këto dy emra për emrave të Allahut Azza wa Jalla. Ar-Rahman është emër për emrave të Allahut Azza wa Jalla, dhe është i veçantë për Allah, edhe ai nuk duhet t'i atribohet dikujt tjetër përveç Allahut, ky emër. Ar-Rahman ma'nahu al-muttasif bil-rahmat al-wasi'a. Ar-Rahman fjala Ar-Rahman do të thotë ai i cili cilësohet me mëshirën e gjerë, që e ka mëshirën të gjerë. Prandaj edhe ky emër nuk bën që ta marr dikush tjetër, pra ti thuhet ose të emërtohet dikush tjetër me këtë emër përveç Allahut Azza wa Jalla. Wa Ar-Rahim yutlaq ala Allah Azza wa Jalla wa ala ghayrihi. Dërsa emri Ar-Rahim, ky thuhet për Allahun Azza wa Jall, por mund cilësohet edhe dikush tjetër me këtë emër. Kuptimi i këtij emri Ar-Rahim është ai që posedon mëshirë të tejçushme ose që e tejçon tek të tjerët mëshirë, që e çon e vazhdon dhe e çon tek të tjerët. فالرحمن ذو الرحمة الواسعة والرحيم ذو الرحمة الواصلة فإذا جمع صار المراد بالرحيم الموصل رحمته إلى من يشاء من عباده كما قال الله تعالى يعذب من يشاء ويرحم من يشاء فعل الرحمن برا إيش أي كي بصدون مشيرة الجر نفس الرحيم أي كي بصدون مشيرة تي تشوشنا أبرتون مشيرة تي تي أي كي دشيرون الله عز وجل سيبوس الثوت A i dërshkon këtë dojë edhe a i mëshiron këtë dojë. Pra e qënë mëshiren e ti atje ku donë Allahu Azza wa Jall. Po i lejë të klebun dhe të ka i këthejnë. Pastaj thotë shihu, i elam, rahimek Allah. Dije, Allah të mëshiron.
është ndarë në Shekhu Themini ke kjo fjala dije. Edhe ka thënë, dija është perceptimi i diçkaje, ose do më thënë kuptimi i diçkaje, ashtu si kurse është ajo, me perceptim preciz, të sakë. Pra kuptimi i diçkaje, ashtu si që është ajo, në të kuptuar të sakë, pa lëkundje, pa dushim. Kjo është dituri. Pra nëse ti ke një libër për para, e percepton atë, sa si që është ai libër, edhe nuk ke kur farë dyshimi, kjo quhet dituri. Pastaj, ka dhënë një dobi që lidhe me perceptimin që e vëtut, gradët e perceptimit. E para është dituria, si që është kegumë pra, është perceptimi i diçkaje ashtu si kurse është ajo, në perceptim të prerë pa dyshim. Pastaj ka thënë al-jahlul basit, ignoranca e lehtë ose e thjeshtë. Ua ademul idrak bil kulia, ajo mos perceptimi total, mos kuptimi i diçka e totalisht. Pra nuk e kupton ç'është. Të thuhet për diçka, thua nuk e kupton, nuk e di. Pra s'ka njohuri, nuk e perceptoj dot. Kjo është ignorancë ose padituri e thjeshtë. Edhe kjo normalisht mjekimi kësaj, po t'i kthejmi ke mjekimi është edhe kjo i thjeshtë, kjo i thua dikuj që kjo është shumë dhe pranohë. Pastaj kemi al-jahlul murakkab. Ignorancë e përforcuar ose ignorancë në katror, si ta qënë dhe më thënë. Kjo është i draku shi, ala waqin ju kharif ma hu alihim. Është perceptimi i diçkaje në një formë që bie ndesh me atë që është në vërtet. Pra, perceptosh diçka, por që ajo nuk është ashtu si mendon ti. Mendosh se ky është tavolinë, ndërkohë që është libër. Perceptosh diçka pra ashtu si nuk është. Kjo është ignoranca katror. Allahu na ruaj. Ka ignorant që atë që është e bardhë e perceptojnë si të zezë, edhe thunë kështu është. Kjo është, do më honë, ignoranca e nkatruar, se ignoranca e ndërthyrë. Që ti duhet të bindesh e që ti nuk e ke kuptu mirë, që është kjo. Se ke perceptu sakë, se ke perceptu në një njërë gabuar. Pasaj të thotë po nuk e di, edhe ti thush që është, jo nuk është e zezë, po është e parë. Pasaj kejme al-wahmu. Al-wahmu ai draku shi ma ihtimalin dhët rraqër. Al-wahmu, fjallë arabe, që shqip nuk e mund t'ja gjirë dhe fiksë atë, po është, si me thënë, kur të vjen një fije dyshimi, nuk është dyshim plotësisht, po percepton diçka, po ke një fije dyshimi, pra, kjo fije dyshimi nga herë mund t'jerë, ajo e sakë. Të zemë, kemi një libër, por ti nga herë dyshon që është fetore, apo është libër. Por kjo dyshimi është shumë i pakët, në lidhje me atë që sigurin që ke ti. Pastaj është shekpu dyshimi, është perceptimi i diçkaje, ala waqin musawin bi ghajrihi. Perceptosh diçka në mënyrë barabart me atë të kundërtën. Pra, ke dyshim që ku kemi një libër të ngjashëm me një fletore, po them, është shumë i ngjashëm. Edhe ti 50% anon që është libër, 50% që anon që është fletore. Ky është shek, ky është dyshim. Pastaj gradë tjetër pas shek është adhën. Wa huwa idraku shay ma ihtimalin dhit marjur. O adhënu ose hamendësimi. Ti, do më thënë, hamendëson, si kur diçka është ashtu si mendon ti, si e kupton ti, por aji është ndryshe. Pra, është më shumë se dyshim. Që përse thamë dyshimi është 50% me 50%, adhënu hamendësimi, edhe tu është fjallat, ku thotë Allah Azzu, ja ju le dhina amenu, shte një buke thiram minat dhënë. O ju që keni besuar, largojuni shumë prej
hamëndësime. Pra hamëndësimi nuk është më e pak as dyshimja që 50-50, po është më poshtë. Sepse në shumicën e rasteve ajo e kundërta e hamëndësimit është më tepër. Kurse hamëndësimi shumë rrallë mund qëlloj që është diçka e vërtetë. Rahimek Allah, dije Allah më shiroftë. Është nga tradita e Sheikh Muhammed ibn Abdulahab që në librat e ti i përmend këto lloj frazash. Allahu të mëshiroft. Rahimet Allah. Kjo fjalë Allahu të mëshiroft është Allahu të mëshiroft që ti të arrish atë që kërkon edhe të shpëtosh nga ajo që ti ke frikë se mos godet. Pra kuptimi është që Allahu të falë ty atë që kanë kaluar nga gjunahet dhe Allah të dhënë sukses edhe të ruaj ty në të ardhmen që vjen. Pra, kjo është nëse, kjo është shpjegimi i kësaj fjale që Allah të mëshiroftë. Ennehu yajibu aleyna ta'allumi arba'i mesail, që është detyrë për ne, ti e pra Allah të mëshiroftë, që është detyrë për ne, ti mësojmë 4 mesele, 4 çështje. هذه المسائل التي ذكرها المؤلف رحمه الله تعالى تشمل الدين كله فهي جديرة بالعناية لعظم نفعها توت شاشة چه کا پرکویتور چه کا پرمیندر autor e libri tu Sheikh Muhammad ibn Abdulahab përmbledhin gjith fen to katër çështje përmbledhin gjith fen edhe pa dyshim që është shumë e rëndësishme që muslimani t'i kushtojë rëndësi këtyre katër çështjeve. Al-ula al-ilmu. E para këtyre çështjeve është dituria. Po huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islam bil atilla. Pra e para këtyre meselesave çështjeve që duhet t'i dimë ne çdo musliman t'i di është diturie. Pra, të ketë diturin, të di, të njo diturin. Pasaj ka shpjeguar shehu vetë cila është dituria, ua ma'rifatullah, njohja Allahut, ma'rifatu nabihi, njohja e profetit e ti, edhe njohja e fesë islame me argumenta. Pra, njohja Allahut të zogjel me zemër, njohje e cila sjell pranimin e ligjet Allahut azza wa jall. Sjell pranimin e fesë Allahut azza wa jall, sjell nënshtrimin, sjell edhe pastimin edhe zbatimin e fesë Allahut azza wa jall. Sjell zbatimin e shariatit Allahut azza wa jall që e ka zbritur Allahu Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe robi mund të njihet, pra mund të njohë Zotin e ti, bin nadhar fil ajati shar'ia, fi kitabit Allahi Azza wa Jal, wa sunnati Rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wa nadhar fil ajati kaunia. Mund të njohë pra njëriu Zotin e vetë, Allahun Azza wa Jal, duke shikuar në argumentat shariatike, pra që janë transmituar në librin e Allahut Azza wa Jal, edhe në sunnetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mund ta njohë gjithashtu edhe duke shikuar në argumentat e gjithësisë që na ka në krijesat Allahut azza wa jall në gjithësinë. Fa in al-insan kullama nadhara fi tilka al-ayat izdada ilman bi khaliqihi wa ma'budihi qala Allahu azza wa jall wa fil ardi ayatun lil-muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Sa më shumë pra që njeriu të shikoj, të vështroj këto argumenta, aq më shumë i shtohet dituria e ti mbi krijuesin e ti, e mbi të adhuruarin e ti, Allahun Azza wa Jall. Thotë Allahu, edhe në tokë ka ajete, ka shenja, ka argumenta, për ata, për ato që janë të sigurt, që janë, kanë besim të palëkundur. O fi anfusikum, edhe në vetë të tuaja, a nuk shikoni, a fele të pësirun. Edhe, pas njohje së Allahut, a zogjet, vjen dhe njohje e
të dërguajt e ti e profetet ti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Shpjegimi i kësaj si ta njohim profetin sallallahu alaihi wasallam e ka shpjeguar shehu Ibn Uthaymin Allahu mëshiroft, pra ta njohim të dërguarin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me një njohje e cila sjell pranimin e gjithçkaje me të cilën ka ardhur profeti sallallahu alaihi wasallam, nga udhëzimi dhe nga feja e vërtetë. Pranimi i udhëzimit pra i udhës Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe pranimi i gjithçkaje nga feja e vërtetë, wa tasdiquhu fima akhbar, gjithashtu edhe besimi në ato gjëra që ka lajmëruar profeti sallallahu alaihi wasallam. O imtithal emrihi fi ma amar, edhe zbatimi i urdhit të ti në ato gjëra që ka urdhruar, o ashtinad ma naha anhu o zëgjër, edhe largimi nga jo që ka larguar, që në ka ndaluar profetit sallallahu alaihi wasallam, o tahkim shariatihi, o rrida bi hukmihi, kalë Allahu azza wa jall, fala o rabbika la ju'minun, hatta ju hakimuka fi ma shajara bejnahum, thumma la yajidu fi anfusim harajan mimma qadajta wa yusallimu taslima. Zbatimi i shariatit, i ligjit tir, pra i ligjit që ka zbritur Allah azza wa jall bi profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe të qenurit i kënaqur me këtë ligj, të qenurit i kënaqur me këtë fe, të qenurit i kënaqur me atë gjykim që jep profeti sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu, pasha të Zotit tënd, ata nuk besojnë derisa të marrin ty si gjykatës në atë që janë kundërshtuar mes njëri tjetrit. Pastaj, pas gjykimit pra, nuk do të gjejnë në vetët e tyre asë një lloj paknajsie pra atë që ke gjykuar e të dorëzohen ty plotësisht. Kur pra profeti sallallahu alaihi wasallam gjykon mbi diçka, është detyra e muslimanëve që ta pranojnë gjykimin e tij, jo vetëm ta pranojnë, po mos gjejnë asgjë, asnjë paknajsi në vetët e tyre, e ta pranojnë atë me dorëzim të plotë. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. فوت الله متعيد في على بسيمتارم كورتا ثريتشين برتك الله ودي درقوه تي جايد تجوكون تلميديس تيرا إيشتا دجوا أذو بينهم o ulajke humul muflihun, të tilët, thot Allahu, janë ata të shpëtuaj. Pra ata që thritën tek Allahu, azza wa jall, edhe tek i dërguaj Allahu, për diçka, për gjikua mi distyre, dhe tyra, pra e besimtarëve është, se mjene, u atane, dhe gjua, edhe bindëm, se vetëm të njërës mund të shpëtojnë, sepse ata që nuk dëgjojnë, apo ata që dëgjojnë, edhe nuk bindën, vështirë se mund të shpëtojnë. Qala Allahu Ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Nëse ju keni zënë ka grindje në diçka midis njëri tjetrit, atëherë ktheheni këtë çështje që jeni grindur midis njëri tjetrit tek Allahu dhe tek i dërguari. Nëse jeni besimtar në Allahun, edhe nëse jeni besimtar në ditën e gjykimit, sepse kjo është më e mirë, sepse kjo është më e mirë për ju, edhe kjo është ahsanu taqwila, dhe është përfundim më i mirë. وقال عز وجل فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه au ju sibëhëm adabën alim, letë kënë kujtes ata të cilën e kundërshtojnë urdhrin e ti, të kënë kujtes që mos t'i kap do një fitne, mos t'i kap pra do një sprov, do një bela, do një fatkesi, do një keqen, ose t'i kap ato adabën alim një ndërshkim i dhemshëm. Kalen Imam Ahmed rahimahullah, a tedri me fitne,
Imam Ahmedi Allahu me sheroft ka thën, a e di se cila është fitnja, pra sprova ose belaja ose fatkesia? Al fitna tu shirk, fitnja është shirku. Pra kjo fatkesi që Allahu Azza wa Jall ka përhequr veritjen besimtarve, është fatkesia, është shirku, i dhujtaria. Pra nëse një thot, e shpjegon përsëri Imam Ahmedi, la'allahu idha radda ba'da qawlihi an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayq fayahlik. Sepse ndoshta duke refuzuar diçka nga fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam, mundet që në zemrën e tij të bie devijimi, mundet që në zemrën e tij të zër vend devijimi, pastaj shkatrohet. Pra sa mundet që ai të fillojë të devijojë, ta ndojë nga devijimi derisa Allahu na ruajë, bie në shirk, pra bie në muhim, në kufr. Wa ma'rifatu din al-islam bil adilla, edhe njohja e fesë islame me argumente. Islami në kuptimin e tij të përgjithshëm përfshin të gjithë atë që ka ligjëruar Allahu Azza wa Jall, që kur ka dërguar profetët e tij të parë e deri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Sepse ka në lidhje me këtë ka argumente të shumtë që tregojnë se ligjet e Allahut, ligjet e mëparshme të Allahut që janë dërguar profetëve të mëparshëm, të gjitha janë Islam për Allahun. Pra të gjitha janë dorëzim tek Allahu Azza wa Jall. Qal Allahu Ta'ala an Ibrahim, Allahu thot për Ibrahimin, Rabbana waj'alna muslimin laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. O Zoti ynë, na bëj ne dy musliman për ty, edhe nga pasardhësit tan na bëj që të jenë popull muslim të dorëzuar të musliman ndaj teje. Islami, ndërsa Islami në kuptimin e tij të veçantë ose të përveçëm, ka të bëj me dërgesën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sepse ajo me të cilën është dërguar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sheriati i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është fshirës dhe është anullues, është abrokues i të gjitha ligjeve që ka dërguar Allahu Azza wa Jall profetëve të mëparshëm. Kështu që ai i cili pason ligjin e tij është musliman. E ndërsa ai i cili e kundërshton edhe nuk e pranon ligjin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ai është kafir mohues. Me këtë ne kuptojmë që gjithë pasuesit e profetëve janë musliman në kohën e profetëve të tyre. Pra, pasuesit e Musës a.s. Beni Israil janë musliman në kohën e Musës, pasuesit e Isës a.s. janë musliman në kohën e Isës, por me ardhjën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ata të cilët e mohojnë dhe refuzojnë atë, nuk janë musliman, por janë kufar. Wa hadha ad-din al-islami huwa ad-din al-maqbul 'inda Allah an-nafi' li sahibihi. Kjo fe pra Islami është feja e vetme e pranuar tek Allahu Azza wa Jall, dhe është feja e vetme që i bën dobi njeriu. Thot Allahu Azza wa Jall, inna ad-din 'inda Allah al-islam, fe tek Allahu është Islami. Pra fe e pranueshme tek Allahu është vetëm Islami dhe asnjë fe tjetër. O me jep të gjithëra islami dinën, felejuk, bela minhu, o hua fil akhirati minën khasirin, dhe a i cili kërkon pas islamin, do një fet tjetër, ajot ati nuk ka për të pranuar, e ndërsa kjo person në ahiret e botën tjetër ka për qenë prej të humbërve. Islami, kjo islam pra, kjo fet për cilën për flasim në këtë pikë, është feja që Allahu Azza wa Jall ja ka dhuruar këtij ummeti, edhe është mirësia Allahut e hedhur mbi këtë ummet,
فضل الله عز وجل اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا سوت بلصوغا për ju fen tuaj e plotsova mbi ju mirësinë time edhe jam i kënaqur që kam zgjedhur për ju si fe islamin. Wa qawluhu bil adilla jami'a dalil jamu dalil wa huwa ma yurshid ila al matlub. Edhe fjala e tij me argumenta, pra se tham që dituria është njohja e Allahut, njohja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe njohja e fesë islame me argumenta. Njohja e fesë islame e shpjeguan me argumenta. Fjala argument është gjithë argument në vetvete tregon çdo gjë që të uzon ty edhe të orienton tek ajo që kërkohet. Edhe në bazë të kësaj argumentet ndahen në dy lloje, sem'ia u aqlia. Në argumentat të dëgjuara, ose në argumentat shëriatike, mund të themi, u aqlia, edhe në argumentat logike. Argumentet të dëgjuara ose shëriatike janë ato argumenta që janë saktësuar nga shpallja, që na kanë ardhur në përmjet shpalljes Allahut Azza wa Jall, në librin e ti, edhe në përmjet shpalljes së Allahut Azza wa Jall, të profeti ti, që na është përquar dhe të këne, në përmjet haditheve të sakta. Pra, edhe e është al-kitab o sunna, libri Allahut edhe sunneti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Nësë argumentat logike, janë ato argumenta të cilët janë gjetur në përmjet vështrimit edhe në përmjet meditimit. Allahu Azza wa Jall ka përmjetur shumë nga kjo loj, nga këto loj argumentash në librin e tim. Pra, në shumë ajete Allahu Azza wa Jall thot edhe nga ajetet e ti është kjo a kjo domun, në ata dita përmjet, pra krijesat e ti madhështore Allahu Azza wa Jall, pra edhe këto bëjnë pjesë të këto argumenta që thënë argumentet logike. Wa ma ma'rifat an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil adillati as-sam'iyya fa mithla qawlihi ta'ala Muhammadur rasulullah wal ladina ma'ahu ashadda'u 'ala al-kuffar rahama'u bainahum. Njohja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam me argumentat shariatike është përmendur në librin e Allahut ku thot Muhammadur rasulullah, Muhamedi është i dërguari i Allahut dhe ata që janë me të janë të ashpër të rrep në kufarëve edhe janë të mëshirëshëm i disë njëri tjetër. Gjithashtu edhe fjallë Allahut, wa ma Muhammedun illa Rasul, katë khalet një kapri i Rasul, Muhammedi është vetëse i dërguar edhe për para ti kanë kaluar edhe të dërguar të tjerë. O bila dillet i lakrija, bin nadhar, o të ëmmur, fima ata bihimin e ajat, e lbejinat, e leti a'zamuha kitabu Allah azza wa jall, المشتمل على الأخبار الصادقة النافعة والأحكام المصلحة المصلحة العادلة وما جرى على يديه من خوارق الأعداء وما أخبر به من أمور الغيب التي لا تصدر إلا عن وحي والتي صدقها ما وقع منها. نيوه يا بروفيت محمد مي أرغومنت أي كوبتو أم سي الله عز وجل كا برمين راتون ليبرين تي سي بروفيت ديزاشتو ني يا بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم edhe në përmjet njëhet edhe në përmjet argumentave logik. Libri Allah të zëvëgjel i cili është argumenti maj fort që të regon se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk ishte një njëri që a i vetë e përpiloj, por kjo Kur'an që është në rekulli ishte nga Allah, shpallin nga Allah të zëvëgjel, gjithashtu e vërtetojnë argument logik që e vërtetojnë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam janë edhe lajmet e sakta, janë edhe ligjet e sakta, janë edhe të dobishme e të drejta për njeriu, janë edhe gjërat e jashtëzakonshme që kanë ndodhur në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, gjërat e jashtëzakonshme që nuk mund të ndodhin
një njeriu të zakonshëm, edhe gjithashtu janë edhe lajme që kanë të bëjnë me gajbin, me të ardhmen që më pas i ka vërtetuar koha, pra të gjitha këto janë argumente logjik që tregojnë mbi vërtetësinë edhe që na njohin ne me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Me kaq inshallah mjaftohemi me këtë pikë. Pra në lidhje me këto katër çështje që duhet të njohë çdo musliman, po mjaftohemi vetëm me diturinë e cila është njohja e Allahut azza wa jall, njohja e profetit të tij dhe njohja e fesë islame me argumenta. Inshallah në mësimin e ardhshëm vazhdojmë me tre çështjet e tjera. Allah është përkëft.